Të projektit saj, këtë edhe pak. Jo, se këto janë zbukurimet e arkitektëve. Unë du anën funksionale, nuk du... edhe këtejti, bukur. Kjo është ana funksionale e gjithë kësaj pjesë këtu, që është komplet e marrume, komplet e kalme. Ne këtë si objekt, për mos me rëzun që të këtë lidhje me të vjetër, ne dumë që ta presit, mos a shkryzojmë pjesën lartë, duhet të rinjë një kate. Bëhet me kate. Me kate do të bëhet vetëm një gjysë magazine. Ndërsa gjithë pjesa tjetër do të rinjë në këtë formë, do ta bëjmë disa vene me xham për të kuptuar njerëzit se çka ka qenë. E kuptova. Dhe nuk kam hall vetëm të kuptoni se çka do bëj unë. Po unë du t'i jap gjithë këtë masakër që këtu është bërë për 30 vjet në emër demokracisë, që të gjithë firmat që kanë hyrë këtu kanë thy kolonat për të vjell hekrin. Kjo ka qenë historia e 30 vjetëve që keni investu këshu. Êshtë këshu të i doresh? Po. Apo nuk është këshu? E? Po, thuje i fjallë. Po, parpo, aktualisht këshu është bërë kjo. Por e pjere të ora rëmuj e gjitha dhe unë falenderoj për atë që do të investoni. Po, ju më nuk ka nevoj me falenderu mu. Në këtë atje. Pse nuk thoni që 30 vjetë kushdo që ka ardhe ka hy këtu, ka thy betonin për të vjetë hekurin dhe për të qitë hekurin? Kjo është e vërtejet. Po, jo më të shofin. Po, dhe këte e bëri në 2011 Partia Demokratike e prishi këshu. E shkatëroj, brënda muaj të shkurt. E ka të ndisën gjithë objekt që ishte në gjithë makinerit dhe palisi, e ka të ndisën në Gërmavë. Edhe gjithë pjesa jashme që do të bohet për t'i shërby i herë funksionalitetit, po për të rujt edhe historikun e gjithë kësaj mrekullije që ka pasion e ndërtumen në kotë të komunismit. E kupton? Kjo është historia. Që... Më thoni... Po, mund të themë në diçka në fakt... Unë e kam thënë dhe më parë, vazhdoj të atëhem përsëri që është gjëja me veçantë për qytetin tonë, i cili është ngritur në bibazën e industrisë sheqerit. Ama në kapi dhe ato dhita aty, të lutem, se kemi dhe prodhimtari qumë që këtu. Bi industrinë e sheqerit dhe nevoja për punësim në Maliqë, po jo vetëm në Maliqë, në gjithë bashkinë e Maliqët e shumë e madhe dhe ajo qëfar ju po bëni në këtë situatë, që s'ka nevoj për asë për fjalë, asë për komente, pasi është në degradim të plotë, edhe kthimi i saj në gjendje funksionale për t'i vënë në punë, për të punësuar njerëzit, kjo është aja e çdo gjë. O kryetar, unë të falenderoj shumë, vetëm unë kam i problem me administratën në shtetin. Unë para një viti kam dalë para kamerave dhe kam thënë që kjo do të hapet për 6 muaj. Dhe unë para opinionit publik kam dalë mashtrues. Dhe kam dalë mashtrues nga administrata e shtetit, nga Ministria e Ekonomisë, që letrat e mia i ka lënë një vit në raft dhe unë u të roqa nga ky projekt, sepse nuk mund të vazhdoj atë do të më, dhe insistimi juj, mu më ka rikëthy prap këtu dhe fjala e një miku tim të shenjt, që të lutem të fellë. Ta shi unë po rikëthejmë prap, sepse më në fund, Ministria e Ekonomisë, administrata jonë nderume, ju desh një vjetë për të më hapë mu kanalin e shilë për këto Gërmava, që unë të vit i këthejmë jetë dhe në punë. Si do t'i këthejmë jetë këto Gërmava? Qëfar do të bëhet këtu? Po i kam thonë këto motër, këtu unë do të bëja të punë që di me po, se unë nuk jam marrë me gjëra tjera. Unë do të bëj një fabrikë, do të bëj të lidhur me fabrikën, do të bëj edhe shërbime, si që kam në gjithë pikat e mija, dhe me thonë drejtën, kjo është një peshesh për Maliqin, po është një peshesh edhe për Korçën, sepse në rrasë Rozafa vjen këtu, Korça nuk do ketë më vetëm lakërorin, byrekun, që i thonë lakërori korqar me dy peta, por më në fund, edhe mishin e pjekur, por më në fund Korça, një qytet me kaq histori, një qytet kaq intelektual, një gjojel mes Shqipëris, do ketë dhe peshku, sepse duke pasur Rozafën, do të ketë peshku, dhe gjithë turistët që do të vinë këtu, do të njifen me gjithë gamën e Adriatikut, qoftë në gastronomi, qoftë në markata për ta blerë, dhe unë mendoj që kjo është një vlerë e shtuar për gjithë këtë rajon, kaq simpatik. Do kemi dhe vende pune gjatë ndërtimit edhe gjatë funksionimit saj? Dëgjo, unë mendoj që në rrasë kjo punë do të kishte fillu para një viti, kjo do të gumëshinte nga cicërimat e njerëzve, si këta zojshë këtu. Ne tashni kemi këtu vetëm fole harabelash. Kjo do ishte këthyre në një fole për njerëzit, për familjarët, për t'i këthyr një jetë, për t'i këthyr të ëndrat. Kupton, këtu kemi zojqë, kole zojqë, edhe trimlimat mire, tha drejtoresha, të dhive që po na vinë vërda. Lutë, disa prej portaleve dhe televizioneve, të kryetitullin e 10 viteve të fundit, ka patur Luca vjedh kombinatën e sheqerit me 1 euro. Ka një përgjigje?
Dëgjo, në qoftë se, jo, më nuk është problemi, a mund quhet 10-1. Një investim. Në të mirë të shoqërisë. Luca i ka falë Zoti akoma energji për të pasur mundësi të lërë gjurmët e veta edhe kur mos jetë nesër. E vetëm se ju që keni djalë i ri për të bërë këto pyetje, unë do t'ju them që gjithë raca juaj e gazetarëve të ri që duan të bëjnë tituj për t'u lexuar mbrapa në një mënyrë të pamoralshme dhe pa thënë thelbin e problemit dhe pa u marrë me pozitivitetin e gjës, unë mendoj që këta njerëz nuk do të ecin kurrë në profesionin e tyre, sepse nuk ka turp më të madh që këta njerëz vazhdojnë në ngjyrmat e qenërisë 30 vjeçare për të bërë lajmin që të bëjnë pis çdo gjë që ka mundësi të ngjalli shpresë dhe jetë.